ndodhë zgjetja dashurisë. O Perëndeshe gjithpushtetshme e universit mashkull femër, bëj çdo duash me veten time. Jam instrumenti yt i verbër. Në jetë më solle kaq shumë dhimbje dhe shqetësime pa mbarim, por s'jam ankuar kundër teje, as me gojë e as me shkrim. Të jam nënshtruar e të nënshtrohem, gjersa në botë jemi gjallë. Ndën pushtetin tënd të përbotshëm, më pëlqen të jem skllav. Ma ktheve gjuhën në përçartje, më bëre plak me shpirt fëmi, herë më hodhe që finin krave, herë më ngrite gjerë në yje. Më hith në zjarë, në detë, në ferë, më hith në baltë, më hith në honë, veç të lutem, mos më lërë, në atë vend, ku ti mungonë.